Shikoj çfarë më ka ardhur nga TikTok Shop. E bleva sa ajo që kisha. Mu thyje. E pas ka. I kam njëra tjera. E ta hapu. Jo, ne, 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 kjo tani do mi heqi gjitha mua, me rrulla, me do bem yll bote. Edhe kështu mos më shajnë me njerëzit. Shkojmë qysh do jetë. E theva fare unë. Jo. S'ka shansë që ta thyj se. Hajmë do të ashtë e po jo. Okej. E kam marrë te TikTok Shop këtë gjë. Kjo sa herë dredh ti të vina mbrapa. Po me shaka. Atëherë kjo e bllokon. Edhe kjo hapet. Kështu. Oh, që nga ka mashallah, me gjata mua. Shikoni. Gjingjile, moj. Që nga ka bota fare, da ta çoj nivelin tim unë. Atëherë kjo pjesa këtu hapet kështu, po janë dhe këto, prandaj thashën që tani do më hiqen rrullat e do bëhem yll bote me nënë yll bote, ja ka këto drita kështu që ja bëjnë fa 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 fa. Edhe thash unë, përqendrohuni, dalemi të dhe të gjejmë atë shoqen. Ah, to ja qenë kërkam ti e ve kërke këtu, aha, dhe e video kërke. Sa do rosh, do mësosh, ka thënë ai xhaxhi Beri. Ma e vetëm e shëjton se do më bjesh, do më thysh se tjetër. Ja, e shikoni, sytë e ciklopit, e shikoni. Mo qeshni, o nene, o nene. Edhe shikoni, wow, shikoni si është. Super. E shikoni? Ora si. Atë tani do ta mbledh. Edhe kush do, a kujt intereson, për ta mbyllur këtë shoqe këtu unë tani, kush do mbyll? Të them djali ta mbylli edhe ja. T'i fikim dritat kësaj ta. Ku e ka tjetri? Okej. Kjo është. Kjo është ajo për të karikuar drita. Edhe shihemi vonë.